Mirëmbrëma dhe mirë se gjemë shikuesta nderuar me provitën e sotme. Fillimisht do doja do me thonë që edhe t'ju përkujtoj se gjatë gjithë kohës sonte në programin ton patët mundësi të dëgjoni tema kronika të ndryshme që kishin të bëjnë me sensibilizimin rreth ditës ndërkombëtare të fëmijëve, në fakt personave me nevoja të veçanta, por kjo emision nuk do t'i dedikohet fatkeqësisht sonte kësaj teme, por megjithatë ne nuk do harrojmë pa u sensibilizuar spaku një çik me një kronikë të huazuar nga edicioni jon informativ, të cilin e ka përgatitur Vlora Topojani, por sonte në studio ne do të flasim rreth aktiviteteve, problemeve dhe risive, po pse jo edhe angazhimeve të ODS Mjekëve të Maqedonisë këtu në Shkup dhe gjithsesi shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë. Pra, këtu në studio sonte drejt për drejt me ne dhe me ju, kuptohet, janë doktor Ilber Besimi, zëvendës kryetari ODS Mjekëve. Nderimet e mia, mirë se erdhët në provita. Mirë se u gjeta, është çdo herë kënaqësi të jemi mysafir të provitës me një mikeshe të vjetër të shëndetësisë në Maqedoni. Faleminderit. Njëri jeni edhe antar, po edhe kryetari degës së shoqatës së mjekëve të Tetovës dhe ndodhe njëjta gjë edhe me doktor Ilber Ademin, zëvendës kryetar i shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë, por njëri edhe antar i ODS së mjekëve e kështu me radhë. Kështu që kemi të bëjmë me dy mjek, emrat që të dy keni Ilber, por në një apo tjetër mënyrë kësaj radhe jeni domethënë si përfaqësues të dy mund të themi në ftojza institucioneve, gazet shoqata e mjekëve shqiptar të Maqedonisë është organizatë jo qeveritare përderisa ODA e mjekëve, mund të themi se është edhe si një institucion, gazet ka një autorizime të veçanta, dhe autorizime të dhëna me ligjin për mbrojtje shëndetësore. Po, por do besoj se do pajtojni që fillimisht që të tre të ndjekim bashkë me shikuesit tanë një kronikë të përgatitur nga kolegja jon Vlora Topojani, e cila kronikë është emituar në lajmet tona, po megjithatë tham se edhe ju, po edhe unë kam dëshirë që disa minuta spaku të sensibilizojmë si emision provita me personat me nevoja të veçanta. Regji? Si pas të dhënave të organizatës botërore të shëndetësisë, 10% e popullatës në Maqedoni janë persona me nevoja të veçanta. Dhe kjo shifër duhet të na bëjë të pyetemi se sa kujdeset shoqëria për këtë pjesë të rëndësishme të saj. Jo shumë dhe jo gjithmonë, thonë prindërit e këtyre fëmijëve. Jo njerë në vit, thotë duhet angazhimet tjetë institucionet për dit, po ne kemi probleme në shkollë, jemi nga duon klasa, më tepër, se jemi shumë zënës, edhe kemi probleme në mësim. Do të më pak në zënës, ma mirë që të kuptojnë këta fëmijë. Ekspertët kërkojnë më shumë angazhim që kjo kategori qytetarësh të aftësohet për të inkuadruar më lehtë në shoqëri e për të pasur një jetë të pavarur. Problemi madh çdo institucion parashkollor ose shkollor ti bëj për shembull ato ti largon ato bariera arkitektonike, siç janë për shembull pjerrinat ose ashensori ose ti rregullon toaletat për këta fëmijë. Tashi ne po presim prej institucioneve për momentin prej institucioneve që sidomos pjesa e shqiptarëve dhe shkollat aty ku gjendet dhe institucionet parashkollore të pranojnë edukatorë special dhe rehabilitator, sepse këta janë ata trenat e parë që e ecin këtë proces më shpejt. Për një kohë të gjatë, kjo kategori qytetarësh ishte pothuajse e padukshme për pjesën tjetër të shoqërisë, edhe për shkak të barrierave fizike që pengonin lëvizjen e tyre. Duhet të punojmë në eliminimin e barrierave që këta persona të kenë qasje më të lehtë si në transport, në arsimim, në kulturë, në të drejtat sociale dhe në fusha të ndryshme, sikurse personat pa pengesa në zhvillim. Autoritetet premtojnë mbështetje më të madhe për ta, që nga shtatori, 69 persona përdorin shërbimin e asistencës personale. Do të ketë edhe pensione për prindëri që vet janë kujdesur për fëmijet e tyre me nevoja të veçanta. Me futjen asistentëve edukativ personal në mësimdhënje, ne përkrajmë fëmijet me aftësi të kufizuara. Vitin e kaluar për këtë qëllim u angazhuan 140 asistent në 18 komuna në vend. Secili prind i cili është kujdesur për fëmijën e tij deri në moshën 26 vjeç dhe nuk e ka institucionalizuar, do të mund të marrë pension pas moshës 62 vjeç për femra dhe 64 për meshkuj, edhe pse nuk e kanë plotësuar kushtin.
Për vitin 2019, qeveria ka parapar mbi 160 milion denar ndihmë financiare për personat me nevoja të veçanta. Po pra shikues të nderuar, do qëtë këtë kronik të përgatitur nga kolegja jon Vlora Topojani dhe besoj se tashmë ata të cilët i dëgjuat, ekspertët e fushave të ndryshme, minister, kryeministër e kështu me radhë, janë të njofër rëju dhe patë se si qeveria do të spaku në të ardhmen do të angazhohet për përmisimin e jetës së personave nevoja të veçanta. Por ne këtu në studio, spaku në fillim të emisionit, do doja të shohim se sa në fakt oda e mjekëve interesohet për këtë çështje, ka ingerenca apo jo për të përmisuar gjendjen e tyre, spaku nëse asgjë tjetër për propozime të ndryshme që ligji për mbrojtje shëndetësore të ndryshoj ose thënë më saktë mjekësia, sistemi i shëndetësisë të ndryshoj që të avancohen edhe drejtat e tyre, nga se me të vërtet mund të themi se edhe anashkalohen drejtat e tyre, ose shkelen më saktë. Realisht, sensibilizimi i shoqërisë në pikpamje të personave me aftësi të kufizuara është për të përshëndetur, mu për atë për t'i parë në ato persona dhe realisht për të identifikuar. Oda e mjekëve këtu në fakt nuk ka ndonjë ingerencë të drejtë për drejtë në lidhje me krijimin e politikave lidhur me këto persona me aftësi të kufizuara, por në pjesën tjetër të realisht identifikimit, diagnostifikimit, vlerësimit të këtyre, personat mjekësore bëjnë atë vlerësim fillestar dhe kategorizim të hendikepit apo mos themi ashtu të aftësive të kufizuara. Dhe këtu, drejt për drejti, ata që më së pari bien në kontakt janë specialistët pediatër, kuptohet edhe psikologët, edhe psijatrët, logopedët, kemi shumë. Logopedët, specialistët e otorinos, gjithsesi janë ata që fillimisht vinë në kontakt parë dhe bëjnë një vlerësim fillestar të këtyre personave me aftësi të kufizuara, por tani është për të përshëndetur, si që thash edhe më herët, sensibilizimi dhe kuptohet edhe avancimi në profesionet tjera të ndryshme që realisht u duhen për ndimes të këtyre fëmijëve. Këtu pam edhe në insertin e që e pam bashkë këtu ishin edhe në kremtimin e Universitetit të Tetovës ku realisht kemi disa grupe të defektologëve që dalën në përgatitje në gjuhën Shqipe që është jashtëzakonisht me rëndësi për këta fëmijë me aftësi të kufizuara që të komunikojnë në gjuhën anëtare. Dhe kuptohet, sensibilizimi bëri edhe krijimin edhe shumë shoqatave, ekspertëve të ndryshëm edhe kështu me radhë, realisht që bëjnë edukimin e këtyre fëmijëve dhe trajtimin e tyre. Dhe këto gjithsesi bien realisht pse duhet të kyçen edhe më shumë autoritetet shtetërore, se gjithë këto bien në kurisë të familjarë. Gjithë këta shoqatat që ekzistojnë janë ata që realisht i trajtojnë vetë personalisht me mjetet e tyre familjarët këta fëmijë dhe shumë pak është realisht, në fakt ndimesa e shtetit dhe këtyne familjeve që kajnë persona me aftësi të kufizuara. Është për të përshëndetur punë e gjithë këtyne shoqatave që punojnë, që i dimë, unë realisht di disa nga tyre në Tetovë që unë pjesën ku jetojmë gjithë ne i di, sot i parë se kishin aktivitete, shoqata Aura që funksionon në Tetovë për trajtim të këtyre fëmijëve, por kjo duhet të institucionalizohet, të jepet edhe këtyre shoqatave një ndihmës, që të punojnë sa më shumë me këta njerëz me aftësi të kufizuara që të sigurojnë inkluzivitet të jetës së këtyre si trend botëror që definitivisht është ngrit nevoja, ajo në fakt vedia e gjithë neve, kemi mjaft qoqata si në Tetovë, ma mërë mendje ndoshta edhe në Gostivarë, në Shkup kemi bol në numër, por edhe njerë do doja do me thënë, në qëfar mënyre ju thatë se nuk keni ingerencat të drejtë për drejta si oda e mjekve, që të ndikoni në avancimin e drejtave tyre, shërbimeve mjekësore, nga se edhe për ne sot është rënd të marim shërbime mjekësore të caktura, e sidomos për ta, dhe në këtë kontekst, sa në fakt angazhojni dhe a ka gjasa të angazhojni spaku, gjatë propozimit të
ligjeve ose neneve në ligjin për mbrojtje shëndetësore si ode mjekve, që pastaj edhe shoqata e mjekve për të njëjtën çështje. Kuptohet, ne si ode mjekve, edhe pse tani realisht jemi të kyçur drejt për drejt në krimin e ligjit për mbrojtje shëndetësore të riu, kërkojmë që gjithsesi të futen në trajtimin, në mundësitë e trajtimit, marrja e ndihmës adekuate, pasi që ne si ekspertë lëmive të ndryshme e detektojmë nevojat e këtyre personave me nevoja të veçanta që i kanë për mbrojtje shëndetësore. Pasi që kanë çdo njëri nga ata ka specifikat e veta në pajtim me realisht me gjendjen që ka aktuale dhe në atë mënyrë kërkojnë edhe mbrojtje shëndetësore pak më specifike se persona që nuk kanë nevoja të veçanta. Dhe kuptohet këtu duhet të modifikohet ligji për mbrojtje shëndetësore në këtë drejtim dhe ne si ode mjekët që jemi realisht të kyçur në këto ndryshimet e ligjit për mbrojtje shëndetësore, insistojmë që gjithsesi të përfshihen edhe këta persona me nevoja të veçanta në specifikat e veta për dhënien e mbrojtjes adekuate shëndetësore. Doktor Ilber, përfaqësues i Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë, ish drejtori i spitalit të përgjithshëm në Gostivar, urolog e kështu me radhë. Si ju do e kishit vlerësuar gjendjen momentale dhe çfarë është mendimi juaj në aspekt të ofrimit të shërbimeve mjekësore, kushteve më të mira për jetë për këta persona që kanë, domethënë, nevoja të veçanta dhe nga ana tjetër eventualisht përmendet apo jo ky problem në Shoqatën e Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë, nga se dim se Shoqata e Mjekëve të Maqedonisë mundet vetëm të propozojë, ndoshta edhe ndikon në krijimin e ligjit për mbrojtje shëndetësore, po me gjithatë ju nuk keni aq ingerenca sa ode e mjekve. Po, kështu njëre, ju falenderoj me të vërtet ishte një moment jashtëzakonisht i mirë, falenderim ekipit tuj që e kishit dajt një pjesë të vogël, që edhe populata ta shohën përgjithsi, se ky është një grup i posaçëm, të njerëzve të cilët kanë nevoja të veçanta, ne si Shoqatë e Mjekëve Shqiptar në Maqedoni, do të thënë në plan programin të cilën e kanë sipas statutit, kompetencat e veta i ka vetëm në të mbledhurat e dhënave. Vite me radhë, të dhënat të cilët janë përcjell, tash na është lehtësuar edhe neve puna, duke i falendëruar edhe sistemit termini im, ose më i termin që është, dhe duke nisë nga lindja, nga ginekologët, pastaj nga pediatrët, të gjithë këto evidenca miren dhe, ose të qofë në përmjet shoqatës mjekve tonë, ose në përmjet shoqatave tjera, qofshin ata qeveritare, jo qeveritare, dhe më thonë, të gjithë këto të dhëna shkojnë në Ministrinë e Shëndetësisë dhe në Ministrinë e Punëve Sociale. Shoqata e mjekve shqiptar, dhe më thonë, ne kemi për obligim t'i mbledhim të dhënat dhe t'i dërgojmë në vend të duhur, dhe më thonë, ajo është Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria e Punëve Sociale. I përuroj të gjithë ato aktivistë, të gjithë shoqata qera jo qeveritare, të cilët ndajnë edhe mjete, po angazhohen që zëri tyre të rritet më lartë, që edhe qeveria të ketë një sens dhe të mundohet ti trajtoj këto persona në mënyrë adekuate. Dhe ti ofroj gjithçka që kanë. Por shkak se ajo është edhe me ligjin për mbrojtje shëndetësore, domethënë edhe me kushtetut, definitivisht. Po edhe me kushtetut, të gjithë të drejtat e çdo personi, çdo pacienti janë të mbrojtura me kushtetut. Pyetje për çetë dy ose një sqarim do doja domethënë ta dëgjoj, po pse jo edhe shikuesit tjerë, nga se që të mos jem ose të jem më saktë transparente ndaj gjithë mjekeve, se Provita nuk fton vetëm mjek në studio, fton edhe mjeke. Patët ftesën edhe që ju të vini bashkë me ndonjë mjeke për fatësuese të odës së mjekëve, dhe nga ana tjetër Shoqata e Mjekëve Shqiptar gjithashtu pati ftesën nga programi ynë që për fatësuese të kemi edhe gjininë femërore mjeke, kemi mjaft mjeke, kemi edhe kirurge, radiologe, gjitha tash mund të themi gjitha fushat e mjekësisë, nëse jo në numër të madh, megjithatë kemi shpaku nga një nga dy femra mjeke, nuk i shofë sonte në Provita, ka ndo një arsye? Realisht... Nuk i ftoni, nuk i jef një apsire, po qka është përra? Ja, asë njerë nuk i japë, nuk mund të themi se nuk i japëm apsire, edhe pse
në numër ndoshta janë pak më pak se burrat në mjekësi, veçanërisht në pjesën e kirurgjisë, por realisht në ftesën tonë disa kolegë që realisht të themunë që i bëna kontaktet, nuk mu përgjigjen pozitivisht. Di kolegët e mia që janë kirurgë në departamentin tim në Spitalin Klinik të Tetovës, për fat mirë të pacientëve ngelen në sallë të operacionit duke u dhënë ndihmë mjekësore pacientëve dhe e bëjnë detyrën e tyre, edhe doktoresha Rufadia dhe doktoresha Teuta për moment bëjnë detyrën e tyre që e bëjnë më mirë se çdo kush tjetër operojnë. Kështu që prandaj edhe nuk janë këtu sonte. Shoqata e mjekëve shqiptar, nga disa e njëjta përgjigje ishim në negociata edhe me kryetarin Nalposh, po për shkak të angazhimeve të tyre edhe si gra, edhe si nana, janë pak më tepër të zënë, edhe pse numri është më pak si e theksoi edhe doktor Ilberi. Jo se nuk kanë interesim. Me të vërtet, janë në numër pak, po edhe ata të cilët janë kanë angazhimet e vetë. Rregullimi është që publikisht të them se ishin të ftuara, domethënë, në provita, nga se kemi nevojën edhe ne të shohim, të dëgjojmë edhe mendimet e mjekeve ose doktoreshave për ndryshe, për gjithat shkojmë më të tje. E dini se jemi në fund vitit dhe zakonisht në provita vinë përfaqësues të institucioneve të ndryshme shëndetësore, në këtë rast edhe UDA mjekve edhe shoqata mjekve, për të na dhënë disa detaje rreth asaj për çka edhe jeni krijuar, jeni formuar në fakt si UDA mjekve dhe nga ana tjetër si shoqate mjekve shqiptar. Shpesh dëgjojmë se aktivitete keni bërë andej këndej, po sa në fakt keni bërë? Ja, na rikujtoni, përkujtoni, që të shofin edhe, dëgjojnë edhe shikuesit e provitës, se cilat janë aktivitetet të cilat si pas jush kanë vën një pik ose kanë zën vend në vitin 2018, me qka do ju kujtojmë në vitin 2019 në të ardhmen, se qëfar keni bërë dhe qëfar në fakt keni lënë pa realizuar, nga se vetë vërtetë presim mjaftë shumë për ju, ju aty jeni ip një licenca, mirë një licenca, pastaj keni edhe shumë obligime tjera. Përveç faqes që e keni e di gjuhën Shqipe, se nuk ka qenë faqa. Dhe nësat, nisim nga një spjegim kronologjik të veprimeve, do të nisim nga e fundin mija, dhe nësat në negociatat që u bën tani të mjekve të mjekësis primare me fondin shëndetësor, dhe atë që kolegët tanë insistuan se kontratat që ju janë prezentuar dhe ju janë ofruar për nënshkrim nuk janë në favor të mjekve dhe mbrojtje shëndetësore që ato duhet të japën si mjekësi primare në Republikën e Maqedonisë, oda e mjekve me njerë u kyqë me një tim, me një ekip negociatorë, ku ishin ekspert të lëmis mjekësis primare të përfshirë tu si specialistët të mjekësis familjare, si specialistët tjerë të lëmive të ndryshme që punojnë në nivel të mbrojtje shëndetësore primare, ashtu edhe ginekologët të fushës të mjekësis primare, dhe arritën një marveshje realisht tani të moratoriumi 6 mujor, si të dënimeve ashtu edhe të kontratës, që të presim në ndërko të bëhet një rinegocimi atyre kontratave dhe të jese në pajtushmëri me të dipalët si elementet të sistemit shëndetësore. Fondi shëndetësis i blerës i shërbimeve dhe mjekët e mjekësis primare të specialiteteve të ndryshën si dhënës të mjekësis primare që të realisht që pacientët tonë të marën shërbimin më të mirë të mundshëm në mjekësin primar. Gjithësësi, Oda e mjekëve u kyqë me një ekip të vetin edhe në përpilimin e ligjit për mbrojtje shëndetësore, pasi që realisht një verzion i parë që na erdhë neve si i tillë, në shqyrtim në Odën e mjekëve, ne bashkë si Oda e mjekëve, me gjithë organet dhe këshillin drejtues që e kemi në Odën e mjekëve, bashkë me Odën e farmacistëve dhe stomatologëve, e refuzuam ata si të pa aprovushëm në praktikat tona mjekësore, dhe pas asaj pasoj një krimi një ekipi ekspertës të lëmive të ndryshme,
dhe ri përpunimi ligjit për mbrojtje shëndetësore. Më pas kuptohet me në pajtueshmëri me gjithë ata tendencat tona 26 vitet e fundit të odhës së mjekëve, me ditën e alfabetit që i kishim ne, u bë promovimi i webfaqes që e dini edhe në gjuhën shqipe dhe mendoj se ne si pjesëtar shqiptar në odhën e mjekëve mburemi me këtë veprim që mbas 26 viteve arritëm që ta informatat i marrëm edhe një. Shpresoj se do e mbani se jemi pikëmi praktik të hapen faqet në gjuhën shqipe, të mbyllen pastaj prap të hapen, mbyllen, po besoj dhe uroj që mirë mbahet kjo faqe. Do të mirë mbahet se gjithsesi ata që duhet ta mirë mbajnë janë të kyçur dhe janë të punësuar në odhën e mjekëve dhe detyrimisht do ta mbajnë. Do vazhdojmë neve edhe më të tjerë qoftë për aktivitete, qoftë probleme të rrisit, nga se sidomos për ligjin e mbrojtjes shëndetësore, për të drejtat e pacientëve, po se kemi, po ju gjatë gjithë kohës disa vite me radhë, çdo herë në provita, qofshit si përfaqësues dikur i shoqatës, tani i odës mjekve, dhe njëta ndodhë, do me thënë se tani doktor Ademi, do e thëmë kështu nga se që të dy jeni doktor Ilber. Doktor Ilberi me një kohë ishte shumë i zëshëm për të drejtat e shoqatës, avansimin e shoqatës e mjekve shqiptar, të drejtat e mjekve shqiptar në odën e mjekve. Tani ky është aty. Dhe sa në fakt po angazhohet që shoqatën e mjekve shqiptar ta afroj më afër edhe t'i ndjek dhe t'i zbatoj gjitha ato kërkesat që shoqata e mjekve shqiptar i ka në adresë të odës e mjekve. Se nëse s'haroni dikur ka pas një ide që formoni një od paralele të mjekëve, apo jo, para disa viteve. Unë e zgaboj se e di se ka qenë ide. Tani nuk ka nevoj se po thoni se jemi të përfaqësuar drejt për drejt. Ja, këtu jeni drejt për drejt. Nëse blioni, dhe me thënë, fillimisht shoqata kur është kryuar si pandan i shoqatës mjekëve Maqedon. Dhe është e vërtet se kam qenë i zëshëm, në këtë pikë pamje dhe vazhdoj të jemi i zëshëm. Tani duhet të realizoni çdo kërkesë të shoqatës. Doktor Ilber, fol. Do të thonë, realisht, unë këtu do të mbaroj. Unë atje jam si përfaqësues i shoqatës mjekëve shqiptar në këtë pozicion. Kështu të shkruaj. Sa në fakt oda mjekëve ka dyrë të hapura për ju? Jo, pse ju lutem, sorry, doktor Besimi këtu. Dhe jo pse është zëvendës kryetari shoqatës, po thjesht na intereson se gjatë gjithë kohës ne e trajtojmë këtë çështje me vite të tëra dhe thatë se tani nuk kemi nevojë për o të mjekësh paralele në gjuhë shqipe, ashtu si ishte dikur ide, apo qëndron kjo, se ka qenë ide. Po. Ja kështu tash, shoqata e mjekëve shqiptar, më thënë është organizate pamvaru, profesionale e mjekëve shqiptar. Kjo është definicioni jo. Ne jemi të regjistrut, dhe më thënë, si person juridik, si çdo shoqatë, shoqëri, fondacion. Ajo miret edhe me gjithë aktivitetet përveç njohurive profesionale, punimeve shkencore në anë poshtë, po është edhe në avancimin e mjekëve shqiptar në institucionet e shtetit. Për herë të parë, më thanë, mjekët shqiptar përfaqësohen me një numër pak më të madh edhe në odhën e mjekëve të Maqedonisë. Për herë të parë kemi zëvendës kryetar. Ja është doktor Ilber Besimi. Po e di se keni pasur nën kryetar. Kemi kryetar kuvendi. Doktor Xhabir Bajrami. Kemi nën kryetar. Doktor Ilir Shurtlani. Dhe katër antar në Këshillin Ekzekutiv. Është punë e madhe. Do të thonë gjatë gjithë këtyre viteve në si e tha, ishim pandan një herë në fillim, po arritën një gjutë përbashkët dhe përfaqësohemi në mënyrë paralele. Çdo kërkesë e shoqatës së mjekëve shqiptar shkon në përmjet të njëzve të vetë të delegu të oda e mjekëve. Ne përvec si kemi njëzit mjekët tonë të cilët jenë të oda e mjekëve. Shoqatë e mjekëve shqiptar ka delegu edhe personi cili është në Ministrinë e Shëndecisë, ka personi cili është i delegu të edhe në Fondin për Sigurim Shëndecorë. Në më thënë në të gjithë nivellet për të fatësohemi. Atë që e përmendi doktor Ilber Besimi, se jemi në para pregadiqe për ligjin e ri për mbrojtje shëndetësore, se diri tash ne kemi punu me këtë ligj aktual që është, non-stop
duke e përmbushur me anekse, me nene, nënene. Mirë po, ja koha edhe tregon se diçka nuk shkon si duhet. Cilat janë propozimet që ju si shoqatë e mjekëve shqiptar do i propozoni në gjatë përpilimit të ligjit të ri për mbrojtje shëndetësore? Dim se ligji i mbrojtjes shëndetësore është një materie gjallë, gjatë gjithë kohës është e vërtet që plotësohet me nene, me ndryshime, kështu me radhë, por e di se dhe ju zakonisht si shoqatë kyçeni me propozime, nuk di tash ja, cilat propozime i keni... Më konkretisht unë nuk do të hynë në detalje. Jo, në detalje, po si ato që janë më të rëndësishme dhe normal, në interes apo jo edhe mjekve ta. Ne kemi pas, më thënë tash, tash do të folje edhe pak si pjesë si antar i Këshillit Ekzekutiv të Odës së Mjekëve, dy herë kemi pas ministrin për shëndetësi. Kemi pas drejtorët e fondit për sigurim shëndetësor. I kemi pas përfaqësuesit e sindikatave dhe kemi arrit që arrim një konsenzus. Dhe është për të përshëndet për herë të parë në Odën e Mjekëve, na ka ardhur ministri. Për herë të parë në kanë ardhur drejtorët e fondit për sigurim dhe për herë të parë në erdhën edhe përfaqësuesit e sindikatit dhe më interesant është se për herë të parë në erdhën mjekët deputet, mjekë profesional të sitë sot e kanë mandatin e deputetve, pse se përveç ligjit për mbrojtje shëndetësore, unë kam qenë edhe në komisionin për një ligjë të ri të cilin e quajnë si ligji për veprimtarim mjekësore, pandam i ligjit për mbrojtje të drejtave të pacientëve. Ky ligj është si draft version veç i dërgut në parlamentin, në Komisionin për Shëndetësi në Parlamentin e Maqedonisë, ku shqyrtohet, filtrohet dhe insistojmë që jashtë ligjit për mbrojtje shëndetësore, ky shkonë si një ligj i veçantë. Ka diçka në kuptimin e fjalës mos marveshje në aspektin juridik të dy ligjeve, po ne mundohemi që në veçanti të kalojnë si dy ligje. Kur do të bëhet, nuk e dim, po punohet. Është për të përshëndet se për herë parë pranohet një propozimi tillë. Do në thote, ligji për veprimtari mjekësore dhe të shqyrtohet dhe besojmë dhe shpresojmë se në kohë shumë shkurt. Edhe ajo dhe të kalone në parlament, po ma kryesore është se ligji për mbrojtje shëndetësore shpresojmë se do të ketë ndryshime radikale. Cilat janë në disa tjera propozime ose kërkesat të juaja që të fute në ligjin e rritë mbrojtje shëndetësore? Për cilat besoj se do të kalojnë, nga se po thoni kemi këtë, po në fakt po më intereson sa po kalojnë. Ja, dhe sa kanë kaluar? Në negociata jemi. Mm-hmm. Tash ne ulemi edhe nen bas neni. Kemi një kornis, për të cilin jemi marrë vesh edhe me Ministrinë për Shëndetësi, ku vetë dha vizë edhe vetë Ministri Shëndetësisë. Ne jemi ulë dhe nen bas neni bas kapitujve të cilin, njëherë kapitujt, u morën vesh për kapitujt, se do të ketë renovim të ri, dhe ne në basneni, po ne në basneni, mos rrim tash në detalje ti tregojmë, për shkak se jemi në... Ndryshimet realisht që propozohen nga ana jonë, si profesionist mjekësor, nuk përfshin vetëm veprimtarin dhe lecimin e punës tonë. Do kemi avancimin e mjekëve në funksion, dërgimin e specializatë, specializantëve, do me thënë, në vende ose në spitale me renome, jo vetëm këtu tek ne, pasta janë edhe shumë çështje tjera. Në këtë edhe, pse të mos temi edhe gjatë investimit në spitale, do me thënë, ku shumice janë, se edhe aty dikur moti po eshin anashkalime dhe ju tani jeni, do me thënë, shoqat me mbi 1000 e ca, qindra mjekë, dhe sa këtu, do me thënë, e shihni ju interesin edhe e të palës, tonë pëse të më stemi lirish, nga se... Kuptohet se një zhvillimi drejt i veprimeve dhe i strukturave shëndetësore dhe proporcional në Maqedoni, kuptohet, ne kemi qenë të vetëdijshëm një kohë para prake, se janë bë investime në një nën pjesë, në pjesën tjetër nuk janë bë dhe ne shumë haptas tani i identifikojmë dhe i themi. Në kuptim të ndryshimit të ligjit që i përmendi kolegu Ademi, dhe thënë, përveç se ne që kërkujmë lecimet tona, edhe për kolegët tonë tri specializant për pagat e tyre, e kështu me ratë, që probleme që janë akumuluar me vite me ratë, ne kërkujmë edhe lecimet dhe për pacientët.
si përshkrim mundësimi përshkrimeve të terapive kronike, mos kese nevoj pacientit të shkojë çdo muaj të shkruaj receptat të prese për mbazdere, më thonë, atë të bëjë njëherë në vit e kështu me ratë, dhe këto ndryshime gjithë, jo se ne realisht i kemi zbuluar këto, po i këto janë përvoja që ne i kemi marrë nga gjithë këto sisteme që i kemi vizituar si profesionist me qështë. Atër, ju lutëm, qështë dyve, do me thanë, në ndërkoja dhe linja telefonike i publikoj regjia, që kush ka pyetje në adresë të zëvendës kryetarit të Odës së Mjekëve dhe zëvendës kryetarit të Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë, por ju lutëm gjithë ju jo në aspekt të trajtimit të smundjeve, që po në ndishni, por eventualisht për keni ndonjë problem, s'keni ndonjë problem, ja, janë transparent, janë këtu për ju, linjat e telefonike janë të hapura. Kishim të bëjmë me disa reagime, qoftë të kolegve të juaj, qoftë të pacientëve, duke një zgajo ndështë ta minimale, për diken termini im është qështje ose një hap i parealizuar, dykushe e keq kuptone, e keq menagjone, e kështu më radhë, po nga nga qëtër mjekët, thonë me 15 minuta nuk mund të kontrolojmë duke dëgjuar në amnezër, edhe shumë gjëra tjera në sistemin shëndetësor po qalojnë. Tash, nëse i pyesim kompetentët, thonë, pacientët janë padurushëm, nëse i pyesim mjekët, çdo herë ai që është përgjegjës për në atë institucion ku punon është fajtori, e kështu me radhë, dhe ne gjatë gjithë kohës, domethënë, kemi një sistem shëndetësor jo të mirë fjetë, lirisht mund të themi, ja, dhe publikisht të thonë, nga se edhe vetë qytetarët të thonë, po edhe shpesh koleg të juaj, dhe nga nga tjetër nuk dim se si do të ndodhë, dhe do të ndodhë në të ardhmen, si pas jush, ku është defekti? Kështu të është... Lirisht të urnazët... Si mbas me jetë, sistemi termini im, ose mëj termin... Ate e mora vetëm si shemë, të lutëm se ne kemi edhe qështje tjera. Se është një programi mirë, po. Mirë po. Në barë botën funksionon në termini? Jo, në barë botën nuk është. I bje fjala. Po. Tash si program, aje është i mirë. Mirë po, ne, edhe si mjek, po populata nuk është e pregaditur për këtë sistem. Ende kemi probleme sa i përket caktimit të terminit me pacientë të cilët janë jashtë qytetit, të cilët janë në pjesën rurale. Ndodhë që pacienti asnjëherë edhe nuk vinë në kohën e caktume. Mjeku është në vendin e punës, e pret pacientin, ai nuk është. Nuk kemi mundësi për shkak të evidentojmë atë pacienti cili ka bërë termin. Nga ana tjetër, bëhet kesh përdorimi me atuzimin me prioritet që i themi. Dhe më thanë, vinë dikush e kesh frizon situatën për të përshkrujt barin se mjeku amë nuk ka të drejt pas të e qashkrune, ja zemë vendin që pret dikundi 2 javë ose 3 javë terminin të mjeku të cili a i donë shkone, ta shja merë vendin ati, vinë me një uzim me prioritet. Ka shumë mangësi. Qëfar do këshin dëshuar ju? Piks pari njëherë, mirë është që sistemin me avancim në pagesat të cilën e njëherë u fut në moratorium, dhe faktu, ajo u ndalë. Tash në sistemin terminit. Unë mendoj se kufizimi i kohës, edhe pse ne në përmjet të Odës së Mjekëve bëm do ndryshime, përshkak se ne nuk mund punem në sistemin si lager. Nuk jemi maqineri, nuk jemi në fabrikë. Ka dhe një pacient për të cilin duhet pushtojmë pak ma shumë kohë. Ka ndër një smundje të cilën do shta për disa minuta mund gjatë anamnezës ta përcaktojsh ja e pulzimit edhe pret të verifikojsh diagnozën. Përëndej, termini im, dhe më thënë, simbas minutajës të cilën e përcaktojnë edhe ministria, është pak rënd edhe ta realizosh me pacientin. Ka edhe shumë mangësi tjera, dhe më thënë, ne jemi të detyruar... Që të dy e dini shumë mirë se mund një ndërhyrje kirurgjike shumë e thjesht të shkaktojnë nëse gjeneron pasoja ndryshme cilat pasaj prej qysore mund gjatë rëtetor. Duhet shkesh në ambulant, duhet të hysh në salë, për shembul. Janë edhe shumë probleme e qera. Dënë thote, ky si projekt ideor, është i mirë, mi po, ja, koha në tregon se ka qalime, ka pengesa, ka edhe keq kuptime. Shumë herë pacienti mendon se nuk donë ti ta kontrolojsh, ose e ka terminin donë një ditë për para, sistemi nuk të lejon, për shembul, ta kontrolojsh. Dëmë thënë, ka shumë pengesa, ne punojmë që të gjemë një gjutë përbashkët, ta shqyqoni, për të ndalë ky projekt, nuk ma mermendja se mund të ndalit kjo, po mund të modifikohet, mund të regulohet, do të jemi në negociata me Ministrinë e Shëndetësisë, veç janë nisëm
bisedave për atë punë. Tash si do të shkonë? Është përveç terminit tim, ju si do e kishit komentuar sistemin shëndetësor ose në çka tjetër çalon? Se besoj se pastaj duke është fundi vitit apo jo duhet të propozoni tipni të dhënat ose mendimet e juaja se çfarë duhet ndryshuar ajo ja se viti 2019 do vije, viti i ri do vije dhe besoj se do keni plane domethënë atë drejtim. Da, gjithsesi, nëse themi për sistemin shëndetësor... Tash, nëse po flasim për rrogat, se dim që i keni problem në vete, i kene mjekve, gjithashtu problem në vete, problem me pagesën e specializantëve. Nëse këte një rëmuj problemesh, dhe realisht jemi larkë sistemit ideal shëndetësor. Esenca që ne si identifikime bëm dhe si opinion e dham vizavi organeve shtetërore, se ne jemi partner që kyqemi si palë profesionale me politikën oficiale dhe organet kompetente shtetërore. Dhe ne kemi thënë që në fillim, përdorim deklaratën e mbretreshës kur votuan Brexit. This state must be restarted. Ky sistem shëndetësor duhet të restartohet. Ne jemi lark asaj që është ideal. Ne kemi nga një anë punëtor shëndetësor të pakënaqur dhe nga ana tjetër kemi pacient të pakënaqur. Nga jo se 10 vitet e fundit punuan në një kampanjë ku mjeku ishte çdo herë fajtor për çdo gjë, a pacienti ishte fajtor që është në këtë gjendje mjeku. Dhe ne humbëm 10 vitet e fundit besimin ndërmjet raportit pacient dhe mjek. Dhe ne këtë shumë mirë identifikuam dhe u thamë organeve shtetërore. A u dhatë edhe, a u sugjeruat, propozuat zgjidhje? Do të thonë, ne gjithsesi kur oportunista të zgjidhë një problem, do të identifikohet. Prandaj, jo rastisht të them cilat janë ato probleme që të cilat mendoni, se tash duhet më veç ti të zgjidhni se nuk shkon kështu, doktor. Dhe ne realisht duhet të nisim me ndërtimin e besimit ndërmjet pacientëve dhe mjekëve. Dhe ajo bëhet, kuptohet, ne me punën tonë, kampanjën ju si mediume, ndaj se nuk janë gjithëherë fajtor mjekët, dhe se nëse mësojmë një lëmi, ne themi une si subspecialisti i traumatologjisë, kolegu Ademi si specialisti i urologjisë, ne kemi mësuar nga disa libra, por librat e komplikimeve të lëmive tona janë shumë më të mëdhaja, se sa ata që ne kemi mësuar si lëmi ku ushtrim detyrën tonë. Dhe çdo herë nuk mund të themi se çdo gjë është ideale në mjekësi. Dhe komplikimet janë të mundshme dhe ne këto ja shpalosim çdo herë pacientëve tanë, por kuptohet besimi dhe rindërtimi i besimit dhe rikthimi i besimit të ndërsjellët ndërmjet pacientit dhe mjekut është një proces që ne gjithë elementet shoqërore duhet të punojmë që ta rikthejmë atë. Dhe kuptohet këtu, mu atë që e tha dhe kolegu Ademi, ne propozuam një ligj për punëtorët shëndetësor, ku ata do t'i vëmë në nivel të barabart për para ligjit, si pacientët ashtu edhe punëtorët shëndetësor. Ose nuk e keni një ligjin akoma, e duke kërkuar që sa vite, me sa e majmen, ne realisht bashkë me Oda e Mjekve, bashkë me gjithë shoqatat, këtu kyqur edhe shoqata e mjekve shqiptarë, e përpiluam një verzion të ligjin për mbrojtje shëndetësore. Ne i ftuam edhe Odat si motra, dhe ata komplet u pajtuan me atë draft verzion të ligjit për punëtorë shëndetësore. Dhe ne, jo rastisht, çdo herë në çdo bisedime, kur vajmë dhe shkojmë për të bërë negociata, vazhdimisht përmendim punëtorët shëndetësore. Këtu përfshihen jo vetëm mjekët, si punëtorë shëndetësore dhe janë edhe farmacistët, edhe stomatologët, edhe motrat medicinale, edhe teknikët medicinale, edhe teknologët, teknikët radiolog, laborantët e kështu me radhë. Dhe me thënë, gjithë këta janë punëtorë shëndetësore, që janë të kyqër drejt për drejt në sistemin e mbrojtjes shëndetësore dhe sistemin e shëndetësisë në Maqedoni. Dhe derisa ne nuk i vendosim në një nivel çdo njëri në vendin që e meriton ta kesë, ne nuk do të nisim të rindërtojmë një sistem të mirë fillt, ku si rezultat i fundit do të kemi të kënaqur pacient me shërbime shumë të mira mjekësore dhe nga ana tjetër do të kemi edhe punëtorë shëndetësor të kënaqur
dhe me satisfaksion moral. Çka ngelin ato që përshqeshja është ilaçi më i mirë për pacientët? Nëse s'keni injekcione, nëse s'keni ilaçe, nëse ashtu. Vazhdimisht buzëqeshni, po s'po buzëqeshin mjekët, doktor Ademi, kur do fillojnë mjekët buzëqeshin më në fund? Unë duhet ju të rëkë për vete gjithmonë buzëqesh me pacientin. Tashajnë nga varen nga karakteri i personit. Edhe nuk ka të bone me lëmin profesionale. E mora si thënje, se ilaçi më i mirë është buzëqeshja, po, dhe kam përshtypje se mjekët janë të... Një fjallë optimiste, të, me të vërtet është... Po, mjekët janë të pak natur, janë të gjatë gjithë kohës, dhe me thënë... Është, esenca është aty, dhe me thënë, nëse punëtori shëndetësor po dhe... nuk vlerësohet për pozitën dhe kvalifikimin të cilën e ka, normal se dhe të ketë pak kënaqësi. Se edhe qytetari nuk vije vetëm t'ju shoft, t'ju përshëndet. Ai ka zori nga nevoja vije. Vin për shërbim për të. Dhe këtu kemi, shohim tani çfarë pyetje na fret me vërtet nuk e di. Alo, mirëmbrëma. Nëse na dëgjoni, jeni në Provita, urdhroni. Alo. Alo. Linja është e hapur, po disi nuk e di, nuk po dëgjohet, eventualisht nëse kemi shikues se ne jemi këtu për t'ju përgjigjur pa marrë parasysh se çfarë pyetje kanë e kështu me radhë. Shpresoj uroj se sinqerisht që ndryshon gjithçka para se gjithasht se unë e ju rastisht thëm zoti mos na dërgoftë mjek, por edhe mos na lasht pa ju se megjithatë ju jeni ata që e min bani shëndetit tonë, mjek pak naqur, pacient pak naqur, besoj se do të gjeni zgjidhje, s'paku nëse tani kaloi si kaloi vitet arshme do ndryshoni diçka. Shohim se çfarë pyetje na pret. Alo? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhroni jeni. Përshëndetje, i përshëndes mjekët. Më intereson ti pyes mjekët në lidhje me diplomat, si të them, krahasimi tyre. Stomatolog magister dhe specialist magister, kush ka nivel më të lartë? Edhe pyetja e dytë, cilët për vend pune ku konkurojmë me magistratur, a kërkojnë me fakultet të stomatologjisë, a magisteristë, kush ka përparësi? Do me të në dy pyetje. A e të shofim tani se qëfar do përgjigjëm, dhe se si i di. Të shumë. Apo nuk është e mija juaj, apo si? Realisht, për këtë pjesë është oda e stomatologëve, por gjithsesi kategorizimin e diplomave e bën nostrifikimin dhe kategorizimin e bën Ministria e Arsimit. Ndërsa konkurimin dhe aplikimin për punësim janë të parapam qoftë për mjek, qoftë për stomatolog, apo punëtor tjetër shëndetësor, kriteret dhe mënyrat e aplikimit dhe testimit dhe përzgjedhjet janë të paraparë me ligjin për mbrojtje shëndetësore. Dhe këtu, realisht... Të cilin e cakton Ministria e Shëndetësisë, ja e jap institucionit për ta shpallë konkursin. Dhe ka edhe diçka tjetër, sa i përket gradimit, dhe më thënë magistratur, mjek, edhe ajo është e regullume, mirë po ajo është e regullume sipas sistematizimit, mirë po sistematizimi ju e dini se ajo bëhet, është punë e sindikatave ku miren koeficientet. Po, dhe marrëveshjes kolektive. Marrëveshjes kolektive, po. Kjo është pak si temë organizative dhe... Po, sa do kudo me në deri dikun ju përgjigjet apo jo zonjës. Qështje në vete është që edhe shoqata mjekve shqiptar e ka theksuar, po nga ana tjetër edhe oda mjekve ju tha që ta ktheni besimin tek pacienti, po edhe normal, unë do thoja buzëqeshjen te mjeku, ashtu thjesht një shprekje imja, pse të mos jetë edhe ashtu. Sa dhe si do të veproni që të këtheni besimin të pacientët që të gjithë mos të vërsulen në klinikat universitare, se kemi parasysh faktin aty shtërëmuj shumë e madhe, edhe pse ju vetë keni edhe në Gostivar, spital për gjithë shumë, edhe në Tetov, po edhe në çdo qytet, po sikur kam për shkupin deri diku anashkalojnë dhe gjithë duan dhe me thënë klinikat universitare të shkupit të diagnozës, më falni, me gjithat kam tejla në dhëmë, besoj në mitë kuptime dhe nga ana e shikuizve. Shohim tani pyetjen, pastaj do ndalemi në këtë temë. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Përshëndetje, urdhroni. Përshëndetje. Një pacient anonim. Dhe që të di mjekët, një të mpi që të di mjekëve të paparashtroj, me këto terminet që i ka paraqit ministria, që mund preta që në ora 11 termini, sun vinë render i nora 1, deri nora 12, deri nora 13, ku ta di una që, një edhe e dita,
se gjithon njemi mjek e ka ambulancën e vete private, thot, këtu s'kena mjetët në urnoni në filon rrugë, ose vinon vend, e kina mjetët më të mire. Faleminderit. Faleminderit, to keni përgjigje. E dëgjuat? Për terminin tim, sqarua dhe dikun, po për hirtë shikuesi, si shkurtimisht, a edhe këtë pjesën tjetër, po kam mjek të cilët punojnë në institucion shëndetësor, në klinikë publike, pastaj pacientët i tërheqin në ambulancën e vetë private. Realisht, edhe kjo është vërejtje, mendoj që është... Kjo është vërejtje shumë me vend dhe dikuri që edhe ne si mjek e kemi thënë shumë publikisht. Dhe unë realisht i motivoj gjithë ata që në këtë mënyrë pacient keq trajtohen kështu, thjesht thanë... Ose keq përdoren. Ose keq përdoren, dhe ai kolegu i që e keq përdorat institucion, unë besoj se gjithë institucionet tona shëndetësore kanë mundësi dhe të bëjnë përzgjedhjen për diagnostifikim të pacientëve, dhe për trajtim adekuat, nëse jo në institucionin e vetë, në institucion gjegjes në shëndet publik, apo që ka marrëveshje me fondin për mbrojtje shëndetësore. Dhe unë do t'i kisha nxitur ata që do t'hasin në si lloj dukurie, që ato t'i identifikojnë dhe t'i shpalosin me emër me mbi emër. Dhe thënë, punë e parë është që, si që thamë edhe ma herë, të identifikojmë probleme dhe t'i emërojmë me emër me mbi emër, atër mund t'i ne t'i zgjedhim probleme. Dhe sa i përket problemit pritjes në terminin tim, janë ato, dhe më thënë, duhet të kuptojmë se mund ndoshta pacienti para prak ka pas në një nevoj që të zgjasë trajtimi ti. Kontrola, jo rastisht 15 minuta nuk janë të mjaftueshme për një pacient. Dhe thjesht nuk duhet të harrojmë një fakt tjetër. Edhe mjeku është njëri. Ndoshta ai ka ndonjë problem shëndetësor. Ose lodhje fizike. Do të thon, ne harrojmë se edhe ai mjeku është njëri dhe mund të rajtë kesë ndonjë problem shëndetësor, mund të kesë ndonjë problem familjar realisht dhe askush nuk shtron një pyetje të tillë. Dhe si do të kishim thonë ne që un prita në terminin tim 15 minuta, po aty mjekut i është smu fëmia. A nuk është e udhës të shkojë të dhe ta trajtojmë fëmijën e vet? Do të thon, kuptohet, duhet të shohim të gjithë elementet e kësaj dhe jo rastisht e thashë të kthimit të mirëbesimit ndërmjet vet. Do të thon, pam nga shikuesi para prak. Zën, shpre në zërin e ti mlefin e një dukurie që e ka shijuar në lëkurën e vetë. Por kuptohet, një pjesë të mlefit e ka me të drejtë, por pjesën tjetër, a dash të analizohet. Nuk themi se ne vazhdimisht kemi drejtë, por në shumicën e rasteve duhet të analizohen, çdo medalje ka dyan të tije, dhe duhet të analizohen gjithë rrethanat për derisa ka ardhë në atë situatë. Zë sa që thatë, ku ngelem të pyetja që e përshkruat. Të qakullimi pacienteve ose këthimi pacienteve, pësimi të pacienteve që me të vërtet disa shërbime cilat mund të merën, do me thanë, në spitalet e përgjithshme, të kryen aty. Jo që s'kemi, larkë qoftja, ju thatë sot vetë para se t'yni, deri moment fundit para se t'niseni për këtu, do me thanë, nishit në salë operacionit, nëse nuk avoj 5 ndërhyre kirurgjike i kishit duat. A që ka pa deri sa para se t'yni në studio. Do shta i njëta ndodhe dhe me juve, se prej pune po vini. Shërbime jepen dhe shërbime kualitative mund të jepen. Fundi, gjithë ne specialistë që jemi në sistemin shëndetësor të Republikës e Maqedonisë, 90% kemi mbaruar në të njëjtat shkollë. Dhe të njëjtin edukim kemi marrë. Si ata kolegët që punojnë, por do një, nuk mund gjithë punojnë në mjekësi terciare. Dikush punojnë në mjekësi primare, dikush në mjekësi sekundare dhe në mjekësi terciare. Dhe nivellet duhet të rruhen të mbrojtje shëndetësore. Jo rastisht janë vendosur ashtu, si mjekësi primare, sekundare dhe terciare. Edhe ai mjekësisë primare nuk është në regull për një kontrol banale, që do të kishte trajtuar shumë më mirë se çdo një nga ne, nga përvoja dhe frekvenca e pacientëve që ka pas, vinë pacientit dhe i kërkon uzim për shkuar të ndonjë specialist.
dhe vinë tek ndonjë specialist dhe kërkon udhëzim për të shkuar në klinika për një shërbim që kishte marrë dukshëm më mirë në një spital të përgjithshëm apo në një spital klinik në Republikën e Maqedonisë. Dhe kjo është ajo që ne duhet të punojmë në bashkëpunim dhe në rikthim të besimit. Doktor Ademi, mund të vazhdoni, po vetëm që paralemroj ose që informoj se jemi fysh edhe 8 minuta sa shpejt po ikin minutat. Jo, po du të them që të ndalemi pastaj edhe në planet ose për çështjet për cilat ju mendoni si shoqatë e mjekëve shqiptar të Maqedonisë se duhet ose të zgjidhen ose e keni paraparë që gjatë vitit të ardhshëm që të realizoni do një aktivitet. Problemet i cekëm risi dhe i dikun, se nuk mundemi që shka në një emision, apo jo të... Normal, shqyqoni, do të ndërlidhe me dhe ta vazhdoj me pyqen të ujtë të sërishme të cilën e kishit. Në më thënë, ja, shprehet revolti i një pacienti. Do në thote, ne kemi problem duke nisë nga mjekësia primare. Zdo kund në Evropë, në botë, shtylla është mjeku am, mjeku familjar. Problemi është se mjeku am, mjeku familjar të na është i kufizut. Për shkak se është i kufizut, normal edhe fillon dal nga dal edhe pacientit të hup në besim, të mjeku i vetë, thotë nam uzim do të shkoj të specialisti. Shkon të specialisti, tashmë varësisht prej kushteve ku punon. Ne vetë jemi mjek, ne vetë i dim kushtet, ne vetë i dim mundësit tona, jemi në gjendje ta realizojmë ose të dalim në skaj me patologi, të vërtetojmë, të diagnostifikojmë dhe të trajtojmë, ose është dhe një patologi për të cilin ose s'ka kushte, ose nuk jemi në gjendje për të, vet e api mundëzimin për shku në mjekësinë terciare. Kone fundit është fluksi i madh, tash edhe kërkesa me dëshira nga ana e pacientëve. Po se të një kanë dhe drejtë pacientëve dhe si pas ligjit kanë drejtë të zgjedhin. Po, ka të drejtë si pas ligjit, po, a i ka të drejtën edhe thotë unë e du të shkoj drejtë në shkup, për të cilin a i mendoj se ka të drejtë ligjore, po, e drejta ligjore është, po, nëse vendos specialisti, këtu është e i momentit të cilin edhe pacientet nuk kuptojnë. Shërimi për gjithë, në gjdo nivel, në gjdo qytet të Republikës e Maqedonisë, shërbimi do t'i ipe, gjdo pacienti cili ka sigurim shëndetësorë. Po jo si mbas kërkesës dhe dëshirës së pacientit, po si mbas nevojës dhe indikacionit profesional. Atë që desha të ndërlidhi plani, edhe shoqata e mjekëve, dhe më thënë, është në kyçje të përsipërt në regullimin dhe zbatimin e një ligji të ri për mbrojtje shëndetësore. Në atë ligj, përveç raporteve të cilët dhe ti kemi ne, pacient mjekë, dhe të kjetë edhe ligje qera, të se ne nuk i përmendëm ligjin për studime mjekësore, ligje për specializime, dhe më thënë ka shumë gjënatit të cilë duhet dhe. Ne tash jemi në fazën filestare. Sa do të zgjasë, nuk e dim, po besojmë për disa mujtë, dhe të jemi në përfundim të negociateve me Ministrin e Shëndetësisë, dhe besojmë se dhe të gjemi një gjutë për bashkët. Si të qëkon e puna, kohët dhe të regon. Në qëka dhe të përqendrojni mëse shumë ti duke ditur tani më ose duke unisur nga fakti se tashma i keni detektuar problemet? Në thënë, gjithësësi problemet janë të detektuara dhe ne duhet të punojmë dhe unë, për unë nuk desha të vazhdoj dhe të mbarojmë me këtë emision, pa me thënë një fakt që mendoj se une dhe Adashi im, doktor Iberi, nuk do të kishim dash të dalëm nga këtu, pa me e cek, dhe me thënë, është një veprim që realisht kolegët e Gostivarit, bashkë me Odën e Mjekëve, mbas 26 viteve, në shpërblimin për mjeku më të mirë të Republikës e Maqedonisë, këtë vit e morë doktor Gafuri, mjeku i parë shqiptar nga Gostivari, mjeku i parë shqiptar që e merë këtë shmim nga Oda e mjekve të. Dhe këtë janë damë në manastir. Qytetin. Me shumë simbolike. Shpërblimi maj madhë që mund të marë dikush. Dhe është një shpërblim që një mjek maj madhë që mund të marë nga Oda e mjekve të Maqedonisë. Për pun jetën. Dhe më pas të vazhdoj, kjo është nisma, besoj se
edhe pse kom qenë i zoshëm, do të vazhdoj ende të jemi i zoshëm. Nuk e di, do ju presim edhe vitin e ardhshëm neve. Ne Jonita do jetë hapur çdo herë, është dal zoti apo jo normal nëse veç. Po, kuptohet, shëndosh ti. Po, fillim kët. Dhe planet tona është një ligj i ri për mbrojtje shëndetësore në suazëm të kërkesave dhe mundësive dhe nevojave të pacientëve tonë dhe punëtorëve tonë shëndetësorë, që në këtë mënyrë të evitojmë mundësin e ikjes sa më pak, ne nuk mund të zhdukim këtë dukuri të emigrimit të mjekve, por të minimizojmë sa mundim më shumë. Kuptohet këtu edhe ligji për punëtorë shëndetësorë të do të insistojmë, dhe gjithsesi është një punë që ne si Odhe mjekve kemi nisë tani, dhe jemi të kyqur nga gjithë shtetet e Ballkanit Perëndimor, në 7 shtetet që janë kandidatet të mundshme për Unionin Evropian, në bisedime me pajtushmëri të ligjeve për odat e mjekve, programin e licencimit të mjekve, dhe lirin apo mundësin e qarkullimit të lirë të mjekve në Ballkanin Perëndimor, si përgatitje për antarësim në Unionin Evropian të këtyre shteteve, që ne të jemi të përgatitur më pas të futemi në Unionin Evropian, edhe kolegët tanë të jenë të përgatitur, por edhe lirin e levizit profesionale të kjenë në fillimisht në Ballkanin Perëndimor, e më pas edhe në Unionin Evropian. Krejt në fund, Urno, deshet shkurtimisht? Po, në deshet vetëm të shtoj diçka se shumica e mjekve gjithmonë mendojnë se oda e mjekve e ka obligim, dhe më thënë, përcaktimin e rogave, që është gabim, oda e mjekve gjithmonë është në avancim dhe në profesionalizim, me rogat miren sindikatat, po ja, ne, non-stop, jemi në biseda. Na i sharoni këto, jo rasisht ju ftova që ti... Ja, ju tregoj, prandaj ju thashë ju ceka dhe pares, për herë të parë ne kemi ardhë, dhe më thënë, si misafirë, si vjeti kishim për dy herë përfaqësuesit e sindikatave, ja ku kërkuan domethënë rritje të rrogave, edhe pse nuk shkojnë ato rritje të cilët edhe qeveria në programin e vet të cilën e kishte me premtimet se dhe për mandat për 4 vjet do të kemi 100.000 denar, tash ne sipas arritmet matematikave dhe aritmetikave e shohim se ndoshta do jetë edhe e pamundur, po ne luftojmë, zënin e tregojmë. Pa kënaqësia e mjekëve që përmendja dhe doktor Ilver Besimi me të vërtetë ekziston, prandaj edhe është një pi faktorëve që mjekët tonë me numër të madh dalin. Unë e mbaj evidencën e sakt dikundi deri në muajin prill, dikundi 348 mjek ishin larguar nga Maqedonia, tash ky numër është shumë më i madh, ndoshta edhe i dy fishut për si vjet veç foli. Duke ditur këtë problem, numër... duke ditur këtë problem, do nuk do e zgjasim shumë për ikjen e mjekëve se nesër, nëse nuk gaboj kolegu im Fatos Musliu në emisionin e tij Argument, do e trajtoj edhe këtë temë, prandaj shfrytëzojeni minutat e fundin ose minutën e fundit për diçka sporosi në adresë të institucioneve më të larta, kompetente, në adresë të popullit, mjekëve, kolegëve, po pse jo dhe në adresë të media? Më thënë, fillimisht në adresë të gjithëve, duke thënë edhe ju si mediume, edhe ne si punëtor shëndetësor dhe organeve kompetente shtetërore, në rindërtimin e besimit të ndërcjellë, kuptohet në avancimin e sistemit në mbrojtje shëndetësore dhe për çdo ndryshim detyrimisht të kyçet oda e mjekëve dhe shoqatat e ndryshme si pjesëtar të drejtë për drejtë të mbrojtjes shëndetësore dhe të sistemit të shëndetësisë, se ne i dim problemet që i hasim në teren dhe mund të japëm opinion dhe mundësi për zgjedhje sa më të mirë dhe krijim një sistemi të mirë shëndetësor. Gjithashtu unë veç shpresoj në durim dhe në rikthim të besimit të pacientëve ndaj mjekëve tonë. Shpresojmë, ne do të luftojmë, me të vërtetë zërin ndoshta nuk ndëgjohet, po ja tash veshimi hyn në sistem edhe besojmë për një tarmë më të mirë. Po. Unë ju falemndroj para se gjitha që ndatë kohë erdhët në Provita sonte dhe sa do kudo i shpalosët këto qoftë probleme, qoftë arriturat, qoftë planet për të ardhmen dhe që kam bejtë tjetër vetëm t'ju uroj suksese dhe dhar zoti çdo erë t'ju shoftë të busqeshur dhe t'knaqur me punën e juaj, me pagat, me sukseset e kështu me radhë. Falemderit, ishte knajsi, falemderit, jemi mjësafir. Falemderit, pra shikues të ndëruar, edhe në adres të juajnë që ishit son të emene, shifemi të anën e arqme me tem dhe tëftuar tjerë, diri atë Ermin Beqi.